E tani do t'ju sjellim një intervistë të cilën ju kemi prezantuar ditë më parë që do të keni mundësi ta shikoni në vonë. Është një intervista realizuar me Sophie Castriota, e cila thotë se është pasardhëse e Skenderbeut. Në këtë intervistë do të mund të mësoni për atë se si ajo e ka kuptuar që është pasardhëse e Skenderbeut, por më pas do të mund të mësoni edhe për atë se ajo mban kontakte me pasardhësit e Skenderbeut, të cilët thuhet se jetojnë në Itali. Por Sofia në këtë intervistë do të na flasë edhe për paraqitjet e saj që do të ketë në kuadër të festivalit Hartfest. Është kjo intervistë të cilën e ka realizuar kolegu im Abbas Krasniqi, e ju do të keni mundësi që nëpërmjet saj të informoni për çdo gjë që ju ka interesuar rreth kësaj muzikante të re, e cila duket se premton shumë. Puna e gazetarit është që për herë të vrapoj dhe të gjurmoj gjëra atraktive dhe interesante për shikuesit e vetë. Prandaj ne kësaj radhe jemi në komunën Rahovecit për të realizuar një intervistë me një muziciente e cila ka ardhur enkas nga Australia për një koncert për festivalin e verës dhe rushit që organizohet për të 15-ën herë në Rahovec. Pra meje është Sophie Castrioti, me të cilën do të realizojmë një intervistë të këndshme ku do të na jap detaje të rëndësishme rreth prejardhjes së saj. Sofie, mirë se ke ardhur në Kosovë dhe në Rahovec gjithashtu. Ju jeni për herë të parë në Kosovë. Më thuaj si po kaloni këtu, si po kaloni në mesin e kaq shumë shqiptarëve? Është hera juaj e parë që jeni në mesin e kaq shumë shqiptarëve? Look, to be honest, I was in Albania 3 years ago. Të jemi sinqert, unë isha në Shqipëri 3 vjetë më parë, dhe këtë unë kisha të njëjtën ndjenjë si në Shqipëri, ndjem shumë i lidhur mes dy vendeve. Po më pëlqen shumë qëndrimi këtu. Kam ardhur në Prishtinë para disa ditëve, dhe është një ndryshim i madh nga vijun, nga Australia. But, you know, we traveled to Rahovec, where I'm now, and nga atje ne udhëtuam për në Rahovec, ku jam duke qëndruar aktualisht, dhe këtu është shumë bukur. Vreshtat, kultura, gjithçka këtu është shumë natyrale, e lirë. Më pëlqen shumë peizazhi, kultura dhe çdo gjë. I'm honored to, you know, be here, and yeah, I feel very welcomed. It wouldn't have been possible. E për këtë privilegj dua ta falenderoj shumë Avdi Gecajn dhe kompaninë Stone Castle, pa të cilët vizita ime në Kosovë mbasi do të ishte e pamundur, dhe fal tyre është i mundur edhe interpretimi në Hartfest, performancë para së cilës po përpiqem të relaksohem. Relax before the concert. Ju thuani që jeni Stermbesa e Gjergj Castriotit të Skenderbeut. Më thuaj si është të jeni Stermbesa e një herojit kombëtar të shqiptarëve? I'm very proud to know that Jam shumë krenare që jam në një linjë gjaku me Gjergj Castriotin Skenderbeun. Unë shumë vonë kam kuptuar këtë gjë, para pak vitesh. Këtë lidhje gjaku që e kam me Skenderbeun dëshiroj ta forcoj më shumë, duke pasur kontakt me Kosovën dhe Shqipërinë gjithashtu, e me aq sa mundem tu ndihmoj shqiptarëve. E kam kuptuar edhe më mirë këtë lidhje kur kam performuar në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë në Melbourne, ku edhe kam kuptuar dashurinë dhe respektin e shqiptarëve ndaj Gjergj Castriotit. Prandaj jam edhe shumë krenare që kam lidhje gjaku me Skenderbeun. Look, the Albanian communities in Australia, you know, I've been, you know, down to Melbourne and Sydney and pasi që komuniteti shqiptar në Australi është më shumë i koncentruar në Melbourne dhe Sydney. Unë kam shkuar disa herë atje nga Brisbane, ku unë jetoj. I performed. It was just very shocking because, I mean, people were like, you know, it was unreal, I think, and people were very surprised that, you know, the family was still here, and mirëpritja që më kam bërë komuniteti shqiptar për mua ka qenë e pa imagjinueshme. 100 years with them all, and I mean the Albanians in Australia are very welcoming, and I've got a lot of friends down there, and it's been a great experience so far, and yeah, I'm really happy. Historianë të ndryshëm pretendojnë që trashëgimia e familjes së Gjergj Castriotit Skenderbeut përfundon në vitin 1890. Por ju thuani që jeni Stermbesa e Gjergj Castriotit Skenderbeut. A mund na shpjegoni pakës këtë linjën e trashëgimisë suaj mbase trungun familjar?
Basically, my mother a few years ago was very into searching for our family tree history and she wanted to search. Gjithçka ka filluar kur nëna disa vjet më parë ka filluar të interesohet për trungun familjar, sepse sigurisht ajo dëshironte të dinte nga vinte, pasi që nga ana e nënës sime jetoni në Itali, ku kemi pasur kontakte me disa historian atje. Nga ata ne e kuptuam që vinim nga familja e Gjergj Castriotit Skenderbeut, për të cilin ne nuk dimnim aq shumë, përveç që ishte shqiptar. We did more research and then the historians, we got in touch with them and then we got invited down to Melbourne my mother did, to speak and they confirmed that it was, we were part of the family. Pas shumë kërkimeve, ne kemi rënë në kontakt me komunitetin shqiptar në Melbourne, të cilët na kanë ftuar atje. It was very unexpected that we were related and we only found out a few years ago, so it's still very new. And how we got to Australia, my grandmother was in Italy. Nga atëherë kemi krijuar kontakte me ata. Familja jonë vjen nga Italia, nga ana e gjyshës, por jetoni në Angli, nga ku janë shpërngulur në Australi, atje ku kemi lindur unë dhe vllai im. Megjithatë, pjesa më e madhe e familjes sonë jeton edhe më tutje në Evropë. And yeah, that's how we went to Australia really. It was my grandmother lives with us also, but the majority of my family are in Europe still, so yeah. Ka edhe shumë të tjerë të cilët pretendojnë që janë nipër apo mbesat Gjergj Castriotit Skenderbeut. A keni kontakte me ta? Si janë kontaktet? Si qëndrojnë kontaktet me këta pretendent që janë stërnipër apo stërmbesat të Gjergj Castriotit Skenderbeut? I mean, I do have cousins in Italy. There are, many of us. Po, është e vërtet, unë kam kushëri në Itali dhe ka shumë që vinë nga i njëjti gjak. Pra edhe ata kushërinjt e mi që jetojnë në Itali kanë të njëjtën priardhje dhe ne mbajmë kontakte me njëri tjetrin. Through my music. And I feel like, if I can be a spokesperson. Prandaj, presi e kam kuptuar se kush jam, më është rritur dëshira që të kontriboj sa më shumë për shqiptarët përmes muzikës, përpiqem të jem edhe zëdhënëse e këtij populli, sepse ndjej veten shumë krenare dhe do ta mbroj identitetin tim. Help the country, and so that's what I'm going to do. Ju që keni rënjë shqiptare, a jeni interesuar ndonjëherë që të mësoni shqip? Look, I'm learning. I think it's very difficult because I am in Australia and jam duke mësuar, por besoni që është shumë e vështirë pasi që unë jetoj në Australi dhe si nëna ime ashtu dhe gjyshja flasin italisht dhe frëngjisht. Prandaj kjo e bën edhe më të vështirë që unë të flas shqip. Mirëpo unë i kam vënë mision vetes sime që të përpiqem ta mësoj shqipen. But again, the communities in Albania, in Australia. Sikur të jetoja këtu do të ishte shumë lehtë për mua, pasi që kontakti me shqiptar do të ma mundsonte këtë. Në Brisbane, aty ku jetoj, fatkeqësisht nuk ka shqiptar si në Melbourne dhe Sydney. Por unë po përpiqem të mësoj dhe tash më kuptoj disa fjalë bazike, por është vetëm shumë vështirë pasi që nuk jetoj këtu. Megjithatë, kjo është arsyeja pse unë jam këtu. But that's why I'm coming to live. Ju këngoni, por edhe luani me violinë. Në muzikën tuaj brehet shpirti shqiptar. Në andje kam dëgjuar këngën Xhamadani Via Via, të cilën e kemi interpretuar, edhe interpretimet tuaja me violinë. Mbani ndonjë lidhje me ndonjë muzicien, me ndonjë këngëtar shqiptar që t'ju tregoj se cilat këngë është mirë të interpretoni? Xhamadani Via Via, At the moment, I'm in touch with a lot of musicians here. Aktualisht jam në kontakt me një numër të madh muzicientësh këtu. Unë aktualisht këndoj dhe luaj me violinë. Look, I love traditional music. Mua më pëlqen shumë muzika tradicionale dhe kam pasion atë.
I'm just at the moment experimenting and, you know, Tani jam duke eksperimentuar me këtë, për krijuar një bashkëdyzim mes muzikës pop dhe asaj tradicionale, duke kënduar dhe me violin. E rëndësishme është se jam duke krijuar shumë kontakte si në Kosovë ashtu dhe në Shqipëri, dhe jemi në hapat e parë të bashkëpunimeve që do të lindin mes meje dhe shqiptarëve këtu. Është shumë e rëndësishme për karrierën time. Kjo më bën shumë të lumtur dhe përfshirja e muzikës shqiptare në muzikën që unë bëj do të ketë një ndikim të mirë. Into my music, you know, would be good. Ne udhëtuam në histori, të kthehemi pak tek angazhimet tuaja aktuale. Çfarë jeni duke bërë aktualisht? I've done a lot of you know, concerts and things like that in Australia. Kam realizuar shumë koncerte në Australi dhe do të kthehem prapë atje për të performuar. Një eksperiencë e veçantë ishte vizita në Shqipëri 3 vite më parë, ku kam pasur kënaqësinë të takoj kompozitorin Limos Dizdari, i cili më ka dhënë një mbështetje të madhe duke më mësuar për muzikën tradicionale dhe muzikën klasike. Classical music, and I think from there when I left there Dhe kur u largova nga atje, sigurisht se ka ndikuar edhe në muzikën që unë bëj. Tani jam në Kosovë, që është pak më ndryshe se Shqipëria, edhe mënyra jetesës, edhe unë do të adaptohem këtu si me muzikën, ashtu edhe me kulturën, dhe po shikoj se kur do të vazhdoj më tutje. It's a bit different from Albania, you know, so I'm you know, just seeing where it takes me. Sa keni përkraje për këtë rrugë që keni nisur? A është e vështirë të depërtosh si muziciente në Australi? I mean, I think Europe for me is I think a lot more opportunities here. Unë mendoj që në Evropë është përkrahja më e madhe në veçanti në Kosovë e Shqipëri. In Albania and Kosovo in Europe, because the communities in Australia are still quite small. They are growing and you know, I'm doing Kjo pasi që komuniteti shqiptar në Australi është i vogël, por është duke u zhvilluar. Megjithatë, synimi im është që të jetoj në Evropë dhe karrierën time ta zhvilloj këtu, pasi që mendoj mundësit janë më të shumta këtu. You know, we'll see what happens, but that's my goal, to come and live in Europe. Dhe krejt në fund na flisni pak për jetën tuaj private. Me kë jetoni në Australi? Çfarë bëni tjetër post muzikës? You know, I grew up in Brisbane. It's a very small, you know, city. Në Australi unë jetoj në Brisbane, është një qytet shumë i vogël, si Rahoveci, por jo kaq i bukur. Nuk është një qytet i madh dhe jeta nuk bëhet si në qytet. E rëndësishme është që është shumë qytet i qetë dhe relaksues. Atje unë jetoj me nënën time, vëllain dhe gjyshen. You know, my grandmother's there. You know, my father passed away when I was quite young. I was 8 years old, so Baba im ka vdekur kur unë isha 8 vjeçare dhe nuk kam pas shumë mundësi të kaloj kohë me të. Yeah, I mean, growing up's been really nice and peaceful, and I went to school, I graduated, I went to university for a bit to study music. Përndryshe kam diplomuar në universitetet për solo muzik. Deri më tani kam pas një jetë shumë të qetë, të lumtur, dhe ndryshe nga kjo që bëhet në Kosovë. Këtu kam parë shumë gjëra të veçanta që për mua ka qenë një shok kulturor. Jam habitur se si ecin njerëzit në rrugë, si voziten veturat, gjë që në Australi nuk ka mundësi t'i shohësh. You know, here driving, the roads, everyone just walks in the road, and you know, I mean, in Australia you wouldn't see that. It's very strict with the rules and things like that. So I was shocked, but it's a different lifestyle, and you know, I love it. It's intriguing. Zonjusha Castriotit, faleminderit shumë që dhe detaje shumë interesante për shikuesit e televizionit 21 dhe për të gjithë shqiptarët të cilët janë krenar me familjen Castrioti. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues të televizionit 21, kjo ishte Sophie Castriota, Stermbesa e Gjergj Castriotit Skenderbeut, e cila ka ardhur nga Australia për të interpretuar në festivalin e vjeljes së Rushit në Rahovec Heartfest, i cili mbahet për të 15 herë. Kështu që me 2, 3 dhe 4 shtator për kokër të qefit e janë në Rahovec për të shijuar koncertet e Sofies
dhe të gjithë muziciantëve të tjerë të cilët do të interpretojnë gjatë këtyre ditëve në këtë festival.